Shikues të nderuar, pas shekujve të vuajtjeve, përndjekjeve, sakrificave, torturave, gjithçka tjetër, më 12 qershor 1999, Kosova përfundimisht u pat shliruar nga Serbia. Por si erdhi te kjo fitore e madhe popullit Kosovës, të cilët pra ishin rrethanat historike të përcaktuara që e vendosën ndoshta rrugtimin e lirisë tonë që sot ne e gëzojmë. Për të do të na tregoj më te për historianin Uri Begjeti, i cili është në studion e Mirëmëngjesit Kosovë. Mirëmëngjesit, mirë se erdhe. Është kënaqësi për mua. Gjithashtu. Zotëri Begjeti, përpjekjet e shqiptarëve për liri, duket historikisht kështu nuk janë dalur vazhdueshëm. Por çfarë bëri më të veçantë përpjekjen tonë të fundit që ndodhi sot 24 vjet më parë, që funksionoi? Pra, e formulove mirë. Përpjekje të vazhdueshme dhe nuk ka pas sukses. Në vërtet. Pra, në memorien, në sentimentin, e gjithë atyre burave dhe grave të Kosovës, apo të mbarë hapësirës shqiptare, ka qene gravume në mendjen e tyre, që ata duen të arrinë atë momentum, që themi liri apo shlirim, dhe është arritur në një periudh që ne të pak të në studio që jemi këtu, e mbaj mend që ka ndodhur para 24 vitesh. Ajo është prek, ajo është ndjenjë, dhe është parë edhe me meteorologji. Pra, si kurse sot në këtë ditë që është një motë me shi, po thoi se gjitha e pranverë, nga dita e bombardimeve intenzive të NATO-s, e deri në ditët e para të qershorit, ka dominuar një klimë me një lakështi të jashtëzakonshme. Pra, frësisht për ta kujtuar njerëzve, apo brezdit ri që nuk e mban mend, ose kanë qenë të vegjël, ose nuk kanë qenë ta dinë që ka qenë një motë shumë e lakështi. Ka qenë shumë ngjajshëm, a? Shumë ngjajshëm me këtë që po e kemi këtë pranë. Do të thotë kjo diçka. Në mitologji kjo është edhe breqet. Breqet normalisht. Pra ti ku ka ujë ka jetë. Pra do ta marrim në kuptimin pozitiv. Pra thanë shkurt, ka qenë një përpjekje shumë e madhe gjithë atyre brezave për të ardhur e dita e çlirimit. Edhe konsiderojmë vetëm me fat që kemi qenë jo me fat, me shumë fat. Po. E nderuar. Në ati ku je ti, çto hapësira, e ju në këtë dizajn si që kemi sot, ka pasur një organ të dhunshëm dhe ka pas lajme të cenzuruara, nuk ka pas mendim të lirë si që kemi ne sot. Edhe këtu në studio, në unë, si profesor atëherë student, duke studuar jashtë vendit, nuk të kisha mundur të vi të jap një mendim të lirë në studio, nëse nuk ishte qenë liria e Kosovës. E shumë çka tjetër. Mos flas një listë me gjëra interesante. Po dhe lirinë e fjalës. Apo më mirë të themi, unë do kisha mund të vi në kamp si erdha sot për 15 minuta për midis bulevardit Nën Tereza dhe pa më ndal të paktën një patrull ose dy patrulla të gendarmerisë serbe dhe minimalisht pa më kërkuar mu legitimitetin apo më thonë mu, po them në gjuhën zyrtare të administratës dhunshme, dajlic nuk artu. Zdo kësha mund të vi këto unë, pra këtë do të kuptu e një iri sot. Ka qenë fraza e frikshme, që jo, një iri është trishtuar kur ka parë një uniform në rrugë. Pse po e them kështu, për e themi se sot një ditë e veçantë. Sot pak të zdo qytetari Kosovës, dhe kur gjë tjetër, disa minuta du të mendojit, meditoje, si ishte adhe u në atë kohë, në qëfar dimenzion ishte, apo thonë gjumë popullarë, në qëfar deregje ishte. Pra bë një kapërcim i jashtë zakonshëm i madhë dhe progresiv. Për te imaginatës, mua më duket ende si ander. Unë 24 vite, mrapa, më duket vetja si kur nuk jam në një realitet. E vërtet. Kjo është natyrim një rëfim personali imi që jam ndëruar të thëmë në përmes valëve të RTK-së. Ne të falenderojmë shumë që po e ndanë me ne dhe me shikuesit këta. Flasim pak, sigurisht për me ardhë direkt kjo ndjenjë dhe kjo reflektim që ne kemi sot, është ka qenë rrugë gjatë dhe mundime, vazhdushme, tentime, vazhdushme për të shkëputur nga i realitet që i kemi përjetu. Po cili ka qenë roli i politikës pacifiste gjatë fillim viteve 90-ta, por edhe roli i formimit të UÇK-s pasaj në fund të viteve 90-ta, në këtë që ne sot për lirinë e Kosovës pra? E thanë shkurt me disa fjali kështu. Dërnë të dishë Jugoslavia ishte një kryes me shumë shtete, pra me 6 shtete dhe 2 krahina.
Të gjithë thoni që është vështirë të mbahet, për arsye se nuk ishte vend demokratik. Rrodhën gjërat dhe rrodhën luftat. Kosova ka pas një fat, në këtë fatkeqësi të Jugosllavisë, që të gjithë kanë pritur që konflikti në Jugosllavi do fillojë në Kosovë. Për X arsye, një pjesë mund të jetë vizionare, një pjesë mund të jetë arsyeve dhe argumenteve që ne nuk kemi qenë të përgatitur për me hinjë konflikt armatosur me Serbi. Por kursi politik që kanë ndjekur elita politike kosovare deri në Dayton me shmangur konfliktin, u duk se ka qenë shumë pragmatik dhe vizionar. I ka dalë mirë Kosovës. Pra, kursi i levizës pajtësore që më pyetit, ka rezultuar që ka dhënë një frut duke shmangur konfliktin, brutalitetin e viteve para, të themi 92, 3, 4, 5. E ka shty. E ka prolonguar, apo e është bartur ma shumë në Bosnjë. Faktor tjetër. Qytetari i Kosovës, sot, i riu dhe e reja, dhe ne qemi ma të vjetër, mbaj mend, që para Kosovës ka ndodhur Bosnja, një konflikt me përmasa, me pasoja dhe të mershme. Dhe bota demokratike, kur e ka parë se çfarë po ndodh në Bosnjë, ka thënë nuk do lejojmë të ndodhe në një hapësirë tjetër të Jugosllavisë. Por ja që ndodhi këtu. Ndodhi këtu. Politika pacifiste, mas 95-ës, ka qenë, nuk po theme harxhuar, po s'ka mund të apë frytma, dhe ka qenë detyrim të bëjë diçka tjetër. Dhe ajo që është diçka tjetër është krijimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Që është një vazhdim i asaj që themi politikë pajtësore. Në fund fundit, në 24 vjetorin e kësaj dite të sotshme, kur e bëjmë një bilancin e, çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur kjo. Në gjithë mediumet botërore folur kështu. Në një provincë të Jugosllavisë asaj kohe, lufton alianca më e fuqishme në botë e NATO-s kundër një presidenti diktator, ta themi, i Serbisë asaj kohe, Slobodan Milošević, dhe disa mira luftëtar të asaj provincë që përpiqen në tokë, mërmi veshtë, në tokë kishe vetëm di forca që luftonin. Vojska Jugoslavije dhe ushtetë shqiptare e Kosovës. NATO ishte në qiell, mërmi veshtu, deri në ditën që po flasim sot, NATO nuk ishte në Kosovë, dhe kishte miliona civil të vuajtur, me hallet të jashtëzakonshme, nga të cilët ma shumë se gjysma kishin dalë jashtë Kosovës, dhe një pjesë e vogël të struhuara pranë UÇK-s dhe të tjerë që ishin në mëshirën e fatit. Kishte realiteti i dhimbshëm i Kosovës. Po. Prandaj liria e Kosovës është e lidhur si mishi me kockën me çështjen e UÇK-s. Kjo një debat i brendshëm i shoqërisë kosovare. Shoqëria kosovare se në shmangët, në fund fundit, pyet që shmanë fund, kush me kënd luftoj ata muaj? Nuk kush më rëndësi sa? Ka popë që sot në hartën politikë janë 50 milion, për në momentin e krimit shtetit politik, s'kanë qita s'një pushë këndoshta. Në tavolinë ka është arritur liria. është këputë, pa luftë. Dhe ka të tjerë, si puna jonë, që me dhimbjet më dha, me gjakë, me mundë, me sakrificë është arritur ajo. E ndëruar, i riu, sot, si kur së une me kolare, kur të hecim qitet, a i mund qese me gjinsa pa kolare, duhet disa minuta të reflektoje, dhe ta ule dozën e qajtmes. Bëjtë një lajmë të mirë, dhe njerën Facebook, Twitter, ku ta di une, Instagram, dhe një lajmë pozitiv për vendin e ti. Ta nalim pak më lefin. Një vërtet. Këtë dozë, shumë e nevojshme. Këtë dozë, ne kemi së shëgjeri për katarsis. Këtë dozë e madhe e qajtmes. Në qonë me thuj qafën, bani mëndë, ka shumë popuj që në atlasin historik nuk egzistojnë. Kanë egzistuar 30 vite, 200 vite, 50 vite, kur hapë fletën tjetër të atlasit politik, nuk egzistojnë, nuk janë ma. Pra librat e shenjtë, kër i shikojmë, ka momente kër shumë popu janë zhdukë. E vërtit. Për shkak të veprimeve. Dalim pak aty të UÇK-ja që përmendëm më herët, e cila ka qenë vetmja forcë topësore që NATO në ajrë, UÇK-ja në tokë kanë luftu. Sot, kur krerët e UÇK-s po gjukohen në Hagë, a mund nga të regoni, a ka pas një bashkëpunim apo në të një marveshë në të rëmjet UÇK-s dhe NATO-s në atë kohë? Po si s'ka pas?
Po ku e dinte NATO poshtë në cilin vend janë pozicionet e ushtrisë serbe të maskuara brenda shtëpive të shqiptarëve të braktisura, brenda zabeleve të veshur me vegetacion. Pranë veror, themi kështu. Ku e shifte aj pri lart ku është saksisht? Sidomos në atë kohë 24 vjetë. Po pikërisht është bashkëpunimi intenziv i NATO-s me UÇK-n. Lokacionet e sakta për me godit, nuk ishte teknologjia si sot 24 vite, të lutëm. Teknologjia nuk ka qenë në këtë nivel si e sot. Ai duhet të ketë koordinatet e së pra. Një hartë e NATO-s, e standardit NATO-s, ishte harmonizuar me një hartë të UÇK-s. Për të goditur dhe për të pas saktësi dhe efikasitet goditja e NATO-s mbi çaqet e ushtrisë jugoslave. Për ka pas, mbi të gjitha, është bashkëpunimi politik. Ne kemi respektuar standardin kryesor. Marrëveshja NATO që kë ka qenë. Lufta nuk bartet jashtë territorit të Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës asaj kohe, sot kufit politik të Republikës së Kosovës. Po, e vërtet. Gjithatë e shqiptarë gjithmonë e kanë pasur aspiratën për liri, edhe mundu gjithmonë, por jo, ndoshta shumë herë kanë pasur përgjatë historisë edhe mbështetjen nga fuqitë e mëdha që në atë kohën e patëm. A mund nga të regoni ju si historian, si undërtuan marrëdhëniet e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe a ishin ato përcaktuese për lirinë tonë që ne sot e gëzojmë? Amerika ka interesat e veta, që është zakonshme. Por interesat tona të vogla, në një moment historik, janë harmonizuar me interesat Amerikës. Ka qenë fat. Dhe ki fat i atribuat poplit Kosovës, edhe formula maj madhe është vuajtja në tërsinë e saj, vuajtja e civilve shqiptarë, falni lutëm, të Kosovës ka quar në një ndimes të Amerikanve për Kosovën. Por edhe veprimet pragmatike, të elitës politike dhe të drejtuesve ushtarak të UÇK-s. Veprime për eri përsëris pragmatike, reale, jo me bo budalakia ta që im kuptim nësë të fjales. Du të shodhe diçka tjetër. Kosova është ngritur, është sui generis në krimin e saj si shtetë, përveç për pjekjeve. Është edhe shkelja drastike, masive e drejtave të njeriut. Arsyetimet e bursqetasve në Amerikë që pitët ju, në Britanitë Madhe, në kancelerit përëndimore, dhe për të Europës, për marësituar intervenimin, se pse duhet të bombardohet Jugoslavia, ka qenë, sa ti ka shkelje masive të drejtave, jo të njeriut, po të një poplit të tërë. Kosova ishe homogjene, shumë. Shumë homogjene, me një pakic të vogël, aso kore 200.000 të tjerë, shumica ma të madhe sërpë. Por sot të lutëm, kemi një problem të madhë ne. Sot kemi një problem. Ne si shumit shqiptare në Kosovë, si elit politike dhe si sentiment indërtuar në Kosovë, ku jetoj unë, ti, kamermanet këtu dhe të tjirë që në shikojnë, nuk dim të silim me pakicat, në përgjithsi, po sidomos me pakicën sërbe. Ju lutëm, jam përsh... Ku përgabojmë? Ku përgabojmë ne? Ne nuk e koptim një gjë, që në një teritor të saktuar të Kosovës, edhe pse është teritori pjesë e Republikës Kosovës, është teritori e njërë ndërkomtarisht i Kosovës. Jetojnë 10 mira njërës, mbi 50.000, pa themë, rrasje konkret, të cilët nuk duan të respektojnë ligjin e Kosovës. Kur nuk duan të respektojnë ligjin e Kosovës, ka dy forma për me ureguluar këtë problem. Është forma e parë e dhunës, që ne edhim që ka është dhuna që Miloshe ka bëmbine, dhe është marveshja politike, elitës i takton të përcaktohet, thënë shkurt, tullë si të në Shqipëri, do të regulosh problemin, opcioni A me dhunë, ka një rezultat, ose një jo rezultat, dhe B, me marveshje politike në tavolin, që jep një rezultat, edhe nuk jep një rezultat, vazhdimisht edhe pandër prerë, edhe pse unë e vi prej forcës të luftarako, unë jam UÇK, unë kam luftuar, prej fillimit, natë dhe ditë, nuk ka njëri që i ka dhënë zorë ma shumë në përmes Grikës Pushkës, të rjetë aspiratës, ose sa unë pakta. E di mirë njësë gjithmonë
Gjithë por shikotani, ki luftë, si puna ime, me kaq brutalitet që kam luftuar, insistoj në përmes tavolinës. Ti mund të pyesësh mua, pse profesor kaq paqësorje bën? Se duhet ta matish mirë, ku të çon rezultatin në fund? Kupton? Dhuna na çon në liri. Un po të pyes tani, hipotetikisht ti. A na çon një dhunë e jona në një rezultat të këndshëm politik? Këtë nuk e di. Pra du të ta matish, du të ta matim shumë herë për ta bërë veprimin. E dim se se edhe rrethonat kanë ndryshuar, edhe koha kanë ndryshuar, edhe gjithçka kanë ndryshuar, kështu që ka partneritet dhe ka interesa. Në interesa më të mëdha, për interesa më të mëdha, unë mund të bëj aleancë me kamermanin, jo me ti si gazetare. Ma qëtë hesapi mua dhe dal ma i fituar me bë marrëveshje me kamermanin. A i fiton, edhe unë fitoj. Edhe më vjen keq që nuk e respektoj parimet me ti. Ti mund të ankohesh ku të duash. Piska gjithë ditën. Ankoh sa të duash. Kjo është pra të... Ka që thjesht. Pa t'i kthehemi ditës së çlirimit. Pra, me e bërë, është arritur kja aspirat, është njohur shteti jonë, me shumë vështërsi e kemi ngritur. Ta duam se nuk kemi atë tjetër. Por veprimet e njanshme tonat, kjo është leximi im personal, si historian, rreth parë, edhe si njëri që e marrë me aktivitet politiko ushtarak, ta që e kështu, mund të natëshoj në gabim që në duhet shumë kota riparojmë. Në aspektin morale, ne kemi të drejt, e drejta historike morale është në anën tonë. Kër bisedojmë me zveti, po kështu është e vërteta, ore kështu është, po aj intereset, real politika, aj forti, gjandari i math, aj që e bon pazarin, aj të ti, mu nuk më qëtë, aj të ti, nuk më qëtë mu e sapi, kam intereset tjera, ti duhet të reflektosh, ti të shosh ku mund të harmonizosh interesat. Pikresht, po, duhet kemi shumë kujdes në këto, në të aspekt. Por nëse këthemi, profesor, 24 vite më herët, kur ishim të bisedu për NATO-n, për UÇK-n, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që na kanë ndihmuar. Natyrisht që ndikim... Të ndërpres, na kanë ndihmuar askush. E kemi ndihmuar në radhë të parë në vetë vetën. Se një popull i tërë ka shpreh vullneti se s'ka dashur të jetoje brenda një krijesës që ka qenë Jugosllavia sa i kohë me një brutalitet të madh mbi civilët shqiptarë të Kosovës. Megjithatë, dhe një rezistencë paqësorë që e tham që në fillim të emisionit. Secila meritat e veta. Dhe ka jehu gryka e pushkës, është dëgju zëri shlerimtarës gjithandej botës se nuk jetohet më kështu. Por ndryshe, po çfarë NATO? Kur do intervenonte NATO nëse nuk dëgjoj krish dy feku këtu? Kështu që ta pallavra këtu. Por në shlirota dheu me brigadat Facebookut, më kupton ti ajo? Jo, të lutem, jo, po ta them seriozisht. E vërtet, megjithatë është e madhe kjo punë. Edhe gjeopolitika ka pas ndikimin e vet. Pastaj, a mund të na tregosh se si ka qenë sa kanë qenë perëndimi i bashkuar rreth kësaj çështje sonë Kosovës? Edhe cili ka qenë roli i Rusisë në atë kohë, se e di edhe pse fëmijë kam qenë, por e dim që gjithmonë e kemi pas brengën te Rusia. Nëse arritin në marrëveshje, Rusinë do ta kemi kundër, Kinën do ta kemi kundër. Fati në fatkeqësi, për herë të parë në historinë e saj Rusia, si asnjëherë më parë në shekullin 20, bile ka qenë viti i fundit i shekullit 20. Rusia ka qenë në rrafshin ndërkombëtar, në marrëdhënie ndërkombëtare në pikën më të ulët të saj. Dhe ma e keqa, ka pas një president shëndetlik, që ka qenë shumë i varur nga alkoholi, është fjala për presidentin Boris Jelcin, i cili ka bërë përpjekje ta reorganizoje Federatën Ruse, por ekonomia ruse ka qenë në kolaps, shtoja kësaj, që ka qenë edhe konflikti i madh i Kaukazit, ku ka pas poshtnim të armatave ruse në Kaukaz, pra fjala konflikti Rusi, Federata Ruse, Çeçeni, edhe ishte engatruar me problemet brëndshme, nuk e pati atë momentum, të kishte qenë disa vite mëra, pas ishte puna e Putinit, ose nëse Kosova kishte në luft, pas ngjarjeve të New Yorkut, të 2001-shit, flasë për 11-shtatorin e keq, të 2001-shit, ne nuk ishme në din këtë studio të folë për Kosova në lirë pavarërët e tjere. Ne mushim të flasim për të dritat e njeriut për një autonomi substanciale, për një vetë menagjim, si të thuash, për një asociacion të komunave kosovare brenda Jugoslavis apo Sërbisë e sotshme. Këtë ishe maksimumi debatit. Aspiratat për liri do vazhdonin, për kjo dhe ishe në për kancelarit.
Apo s'të duket kështu? Jo, e vërtet, ka shumë faktor që... Ti ke qenë e vogël, ndoshta në atë kohë. Po, vetëm se lajmet... Sot, kur shkosh të shtëpia, profesori ka një kërkesë për ti, të pyetish familjarët e tu, ku ishmi ne ata dytë, ata javë, si ishte Kosova jo në dashur që ata dytë, në çfarë pozite politike, socioekonomike ishte. Pajto është besoj, këtë ditë për të reflektuar, për të kujtuar të kaluarat. Pa tjetër që po, pa dyshim që profesor më meritoret për lirin ton janë ata që kanë vdekur, që ne tjetojmë sot. Edhe të që janë gjallin meritor. Pa tjetër, vetëm ta përfundoj, pasaj kemi herojnë të tonë, dëshmorët, martirët, shumë luftëtarë, që fatmirësisht sot jetojnë njërë ndërtaj edhe te, fëmi, gra, pleqë, gjithë kush që ka prietu. Kemi edhe kamermanin që ka qenë pjesë e luftës. Një përshëndetje të veçantë. Një përshëndetje për Kavilin shumë të veçantë. Ka qenë një sakrificit gjithve. A ka qenë kjo sakrific, profesore, domosdoshme edhe shumë domosdoshme për të liri që ne sot e gëzojmë? Shumë. Shtërëm pështinë me mëndu. Kamermani qenë ka i luftës dhe gjallë qenë ka. Një 2-3 luftë. Edhe ka që i ri është. Vetëm 20 vjeç nëse nuk ga bëjtë. E shefti si është një dimizion social i lirisë. Kamermani që 24 vjetë gjallë. Vjen punë. Profesori, përstaj. Vjen punë. E bon punës si kamermon. Shkon të shpia me halë, me probleme si këtë. Këtë shkosh në botë ka probleme dhe donat dhe unë. Unë uroj të lutëm, se përsisë e disa herë. Uroj që kamermoni mos jesë në kategorinë atyre që e shajnë atë dhe unë e ty. Jo, jo, nuk është. Fatmirësisht nuk është. Studim, mega studim i math është bërë. Që është mërë gjithë ki frustrim? I math. Kje e shame ka që madhe për atë dhe unë e tyre. Ka ko që është kjo prezent? Pra ne e dumu që kënë, e dumë atë dhe unë, e dumë si amorfe, po nuk i duham drejtusit e saj. Nuk i duham themirusit e saj. Pra ata duhet t'i qëmë në burg, t'i ka të ndisim kështu, dhe ne dumë t'a kemi një që ka amorfe, kështu që zduket fare, universale, si puna e pyllit, dhe këtë jemi pjesë e saj të identifikomi me të, por nuk dim, nuk ka themilus, nuk ka drejtus, nuk ka patriota, a kuptojnë a jo, që mund që rastësish jem gjallë, në bisa herë kom rëmë pritë për jam, për rastësish jem, kam unë mos jem, që bëjmë tani si jem gjallë, du të vdes edhe unë, të reflektojmë, e ndiruar, të reflektojmë. Shumë, shumë e vërtetë. Të reflektojmë, të jemi pragmatikë, jemi vend shumë i vogël, kemi pas fatë që për herë të parë bota është borë bëni. Po ku ka pas, moj? Nësa minuta kam, kam edhe një minutë ka? Po, vetëm edhe një pytje kam të fundit. Hajde, borë më pytjen më kryesore. Për fund, ka mund nga të regojë ku ke qenë ti sot 24 vjetë më herët, dhe cilat kanë qenë ato orët e para të lirisë si ke prietu? Shumë interesant, bravo, pytje ma interesantë. Unë isha në malë, si ishte pranë shtabit, natyrisht, në të kohë. Edhe u futën oficirët e partë të ndërlidhje së natës, erdhe. Qka kam vërejtë të diçka shumë personale. Gjitha e forës, kështë e futën Kosovë, dhe ta zbarkohën shtabë me helikopterë, erdhe. Ato ishin shumë kërios, se për Jugoslavijin kishin dhana, ishin shumë kërios me parë. Kush janë këta, disa mira njerës, që janë shumë kërios që përluftojnë kundër Jugoslavijës? Forma se si në skanonin me si, preqizmës e deri të veshja, apo komunikimi, se dhe kush dhe i këtë gjutë huja, kuptohat. Forma organizimit, ju bënd të përshqipje, ne ishme një specie shumë e veçantë, në sytë të tjirë, kush jeni ju që keni pas kurajet luftonë një kundër Jugoslavijës? Dhe natyrisht kërkojnë djes, po në kam shumë momente intenzive kështu të komunikimit me oficirët e NATO-s, dhe unë bëjsha humore kështu të themi pa protokollë. Por, ku ishi ju pëse nuk u fuqit forësat toksore? Ne jemi këtu. E jona është Kosova, kupton? Ne jemi këtu. Ju du të mërë me ne. Po, ki humor, i bukur dhe i thellë, kishtë një dimizion tjetër, që du të më thënë, a du i dërzo një armë ta, jo, du bo transformimi u të shekës, që ka të botë me Kosovër. Po, se a tu ishte holi pasaj. Ku ishe ti, dhe unë i thoje, ku ishe ti ju, se unë jam këtu në tokë, këtu jam unë. Në doktrinë ushtarake, ushtari kur është ati, ati është. Ati ishin Barceleta këto, brenda asaj. Gjitha dhe ka qene bukur, bukur. Ndjenje mirë. Ti përshëndesim dhe tabura dhe gratë Kosovës, përshëndesim dhe tabura që pa drejtësish në bahën atje në hakë, urojmë që ata të kthehen. Urojmë. Jem babalar dhe drejtusit e Kosovës. Urojmë që qeveria e Kosovës të reflektoj
ti trajtoje dhe keq qytetarët edhe jo shqiptarët të barabart, anës janë pjesë e kushtetutës, dhe me partneritet mos prishtet huajt se kështu e fituam Kosovën. Nuk ka rrug tjetër. Me ndërkombëtarë do të kemi raport. Jo të nështrohemi krejt, por nuk është mirë të prishme se vështirë e riparojmë. Na duhet dekada. Pa tjetër. Faleminderit shumë, profesor, që ishte sot të nadhëm të shpjegime, ishte një intervjus me mirë. Ishte knaqësi ime që në këtë mëngjes, këtë ditë bukur të Kosovës, të reflektojmë për të kaluarën, edhe njerë për e përshëndes kamermanin, sirit të cilës, për cilë dhe gjithandej, paska që në respekte.